Ky aksion që filloi mbrëm në veri, ky është i qëllum dhe shumë me vend në bon, edhe mi tregu politike sërbre që në Kosova o shtetë, nuk mund me hikë kur dënë, kush dënë këtu. Është një regullë, shtetje ka regullën edhe kjo punë që o kry, është një e thonje e mirë që ata mu më ardhë kur dojnë vetë, a natën, a ditën, po pa leje. Shtetit Kosovës nuk ka mundësi për me hi asë kush këtu. Edhe o kry kjo punë shumë me venë, me menë, edhe me sukses, nuk pat asë një problem, u kry me ndërë puna, edhe mirë është. Në regullë i shkua, mirë kanë vepruë, punën e vetë kanë kry. A është një siguri me e madhe për neve? Po normal që është një siguri me e madhe, me kundukte dhe maheret me i marë kjo aksion e javet, me pritë këtë ditën e gjishtë, të kanë duhe dhe maheret, po bashkë mirë. Valoj, po të kazojë me partë mirë kanë vepruë policie, se e mësu ata me hi së kërna me konë me të Serbije, hene dele pa kur parleje, pa kur gjeqë. Po, unë po thom drejtën, fort policina dhe nuk më pas që fort besëve që fort më kanë i djenë. Fort jam gjenje për polici që mësë me bështar. Qaq fort, fort mire kam ba. A në kam vanë një besim? A në kam vanë një besim matë ma? Oh, një besim të e partë ma në kam vanë. Fort, fort, në kam përqyjo bile. Ka qenë i pregaditur në mënyrën më të duhur.